Shkarkimi nga presidenti Trump I sekretarit të shtetit Rex Tillerson pritet me reagime të ndryshme. Britania njofton një seri masash ndëshkimore ndaj Moskës për shkak të çështjes së helmimit të ish spionit rus. Ndahet nga jeta Stephen Hawking, fizikani që u përpoq gjithë jetën për zbulimin e të rejave të universit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision do të flasim për zhvillimet më të fundit në Shtetet e Bashkuara, ku shkarkimi I dje nga presidenti Trump I sekretarit të shtetit Rex Tillerson, edhe pse jo fare I papritur, kanë nxitur reagime për shkak të kohës dhe mënyrës se si u bë. Do të njohim me personat e rinj të emëruar në poste të rëndësishme të administratës amerikane. Në mbar Shtetet e Bashkuara, sot po zhvillohen protestat të nxënësve dhe mësuesve me thirrjet për kufizimin e armëve. Kemi disa kronika nga rajoni, mes të tjerash ndihmën sekretari amerikan I shtetit Wes Mitchell, gjatë një vizite në Serbi I bën thirrje Beogradit dhe Prishtinës të punojnë për zbatimin e marrëveshjeve të arritura në bisedimet mes tyre. Në Shtetet e Bashkuara, kandidati demokrat Conor Lamb deklaroi sot fitore në zgjedhjet për një vend në dhomën e përfaqësuesve që përfaqëson një distrikt në periferi të Pittsburghut në Pensilvani. Por zyrtarët e zgjedhjeve nuk I kanë publikuar ende rezultatet përfundimtare të votimeve të së martës dhe mediat nuk mundën të projektonin fituesin e garës mes demokratit Lamb dhe republikanit Rick Saccone, nga që ajo u zhvillua tepër e ngushtë. Zgjedhjet në Pensilvani janë ndjekur me vëmendje të veçantë si një tregues për fatin e votimeve të mesit të mandatit për në Kongres në muajin nëntor. Presidenti Donald Trump e fitoi shtetin e Pensilvanisë me vetëm 20 pikë më tepër ndaj rivales demokrate Hillary Clinton në zgjedhjet e vitit 2016. Fituesi këtë herë do të zerë vendin e republikanit Tim Murphy, I cili dha dorëheqjen për shkak të përfshirjes në një skandal seksual. Shkarkimi I sekretarit amerikan të shtetit Rex Tillerson pas pak më shumë se një viti në detyrë nuk ishte ndonjë e papritur e madhe, por koha dhe mënyra se si u bë ishte e pazakontë. Dihej që presidenti Donald Trump dhe kryediplomati I tij nuk kishin mendime të njëjta për disa çështje të politikës së jashtme dhe presidenti kishte shkarkuar një sër ndihmësish. Por fakti që zoti Tillerson mësoi se ishte shkarkuar me anë të një komenti në Twitter, një ditë pasi ishte kthyer nga një turne zyrtare në Afrikë, u prit me mjaft habi. Në vazhdim I njohim me disa reagime. Komentatorët politik vërejtën se në fjalimin e tij të lamtumirës, sekretari I shtetit nuk e falenderoi presidentin Trump, siç është rutina në raste të tilla. Ata theksuan gjithashtu se ai u shkarkua vetëm disa orë pasi kishte deklaruar se Rusia ishte përgjegjëse për helmimin e një ish agenti rus në Britani, ndërkohë që presidenti Trump nuk ishte komentuar për këtë temë. Zoti Tillerson pati një mesazh për qeverinë ruse. Russia must assess carefully Rusia duhet vlerësoj me kujdes që veprimet e saj të jenë në interesin e popullit rus dhe të botës më gjerë. Vazhdimi I trajektorës së tanishme ka të ngjarë të çojë në një izolim më të madh të tyre, gjë që nuk është në interesin e askujt. Personi zgjedhur nga presidenti Trump për të zëvendësuar zotin Tillerson është kreu I CIA-s Mike Pompeo. Ish diplomati I lartë Tom Countryman, I cili ishte shkarkuar kohë më parë nga Tillerson, I tha Zërit Amerikës se zoti Pompeo ka gjasa të di shumë për ndërhyrjen e Rusisë në procesin politik amerikan. Shpresoj që ai të jetë në gjendje ta bindë presidentin, jo vetëm të pranojë se ky është një problem, por që për herë të parë presidenti të bëjë diçka për të mbrojtur demokracinë amerikane kundër këtyre operacioneve të fshehta, tha zoti Countryman. Analistët politik vënë në dukje se zoti Pompeo ka një formim ushtarak dhe zoti Trump duket se bashkëpunon mirë me ushtarakët. Do të shihni një politikë të jashtme më të fuqishme, më shumë në stilin Trump, më të prekshme dhe më të integruar, që do të jetë më afër me Pentagonin, me komunitetin e inteligjencës. Do të ketë ende kritik për shkak se Pompeo është një republikan I flakt, është ish kongresmen, thot analisti Ariel Cohen. Ndryshimi në departamentin e shtetit vjen përpara takimit të mundshëm të zotit Trump në muajin maj me udhëheqësin e Koresë së Veriut Kim Jong-un për të shnuklearizimin e gatishullit korean. Maj është gjithashtu muaji kur presidenti Trump thotë se dëshiron të braktisë marrëveshjen bërthamore ndërkombëtare me Iranin. Këto dy gjëra thjesht nuk mund të shkojnë bashkë.
nuk ka asnjë mundësi që braktisja e një marrëveshje të vlefshme e që funksionon të shtoj forcën negociuese në bisedimet me Korenë e Veriut. Përkundrazi, ajo mund ta bëjë udhëheqësin e Koreas së Veriut të pyes veten si mund të nënshkruaj një marrëveshje me një president i cili është gati të braktisë çdo marrëveshje të mëparshme, thot zoti Countryman. Break every previous agreement. Megjithatë, zoti Countryman e përgëzon presidentin për rrezikun që ka marrë mbi vete, edhe pse nuk pret të arrijë një marrëveshje gjithëpërfshirëse mbi çarmatimi bërthamor të Koreas së Veriut. Disa analistë thonë se nuk ja vlen të mbahet një takim i nivelit të lartë kur nuk ka shpresa për arritjen e një objektivi të tillë. Dje pas lëvizjes surprizë të presidentit Donald Trump për shkarkimin e sekretarit të shtetit Rex Tillerson, ai njoftoi zëvendësimin e tij me drejtorin e CIA-s Mike Pompeo. Ky i fundit njihet për pikpamjet e tij të hapura konservatore dhe pritet të ketë një bashkëpunim të mirë me presidentin. Të ndjekim në vazhdim një portret të tij. Mike Pompeo ka shërbyer 3 mandate në Kongres si përfaqësues i republikanëve të shtetit Kansas dhe ishte një mbështetës i hershëm i kandidimit të Donald Trumpit për postin e presidentit. Në detyrën e tij si drejtori i CIA-s ai ka qenë i afërt me presidentin. Gjatë kohës që shërbeu si ligjvënës, zoti Pompeo njihej si kritik i ashpër i iniciativave të administratës Obama, siç ishte reforma e sigurimeve shëndetësore, si dhe marrëveshja bërthamore e vitit 2015 mes Iranit, Shteteve të Bashkuara dhe 5 fuqive të tjera botërore. Dje presidenti Trump përmendi marrëveshjen e Iranit në veçantë si një çështje me të cilën ai dhe Mike Pompeo bien dakord, gjë që nuk ndodhi me Rex Tillersonin. Kur shikoni marrëveshjen e Iranit, unë mendoj se është e tmerrshme. Unë doja që Tillerson ose ta prishte ose të bënte diçka, por ai nuk mendonte ashtu. Pra, ne nuk mendonim njësoj. Por me Mike Pompeo kemi një proces shumë të ngjashëm mendimi. Të dielën Mike Pompeo foli lidhur me njoftimin e fundit presidentit Trump se ka pranuar një ofertë për të takuar me udhëheqësin e Koreas Veriut Kim Jong-un. Never before have we had the North Koreans in a position where their economy was at such risk and where their Kur më parë nuk e kemi patur koreano-veriorët me një ekonomi në rrezik dhe udhëheqjen e tyre në një presion të tillë që ata të fillojnë bisedimet. Për detyrën e re të sekretarit të shtetit Mike Pompeo duhet marrë miratimin e Senatit. Dje në një deklaratë, kryetari i Komisionit të Marrëdhënieve me Jashtë në Senat, Bob Corker, tha se seanca dëgjimore pritet të zhvillohet në muajin prill. Gina Haspel, e emëruara nga presidenti Trump për të bërë drejtuesja e parë grua e Agjencisë Qendrore të Zbulimit CIA, duket se po tërheq mjaft vëmendje, duke marrë lavdërime nga shumë njerëz në komunitetin e zbulimit. Ndërkaq disa ligjvënës dhe të tjerë ngren pikpyetje mbi rolin e saj në përdorimin e taktikave që disa thonë se mund të klasifikohen si torturë. Zonja Haspel zëvendëson drejtorin e CIA-s Mike Pompeo, që është emëruar në krye të Departamentit të Shtetit. Zonja Haspel, e cila ka shërbyer deri tani si zëvendës drejtoreshe e CIA-s, ka një përvojë të gjerë 30 vjeçare në këtë agjenci, në funksione drejtuese të agjencisë si në kryeqytete si Londra apo edhe në operacione të fshehta. Pas shkarkimit dje të sekretarit të shtetit, presidenti amerikan Donald Trump po shqyrton disa ndryshime të tjera në kabinetin e tij, siç është zëvendësimi i sekretarit për çështjet të veteranëve David Shulkin me sekretarin e tanishëm të energjisë Rick Perrin. Shulkin është antari i vetëm i administratës aktuale që ka mbetur në postë nga administrata e zotit Obama. Zoti Shulkin kohët e fundit është përballur me disa kritika, megjithëse zëdhënësja e Shtëpisë së Bardhë e lavdëroi dje punën e tij në një konferencë me gazetarë. Por në biseda të ngushta, ndihmës të afërt të presidentit janë shprehur se ai nuk bashkëpunon siç duhet me zyrtarët të departamentit që ai drejton, të caktuar nga administrata Trump. Dhjetra mijëra nxënës dhe mësues në mbar Shtetet e Bashkuara dolën sot në protestë ndaj asaj që e shohin si pasivitet nga Kongresi për të luftuar dhunën nga armët e zjarrit në Shtetet e Bashkuara. Protesta është organizuar pikërisht në 1 mujorin e masakrës në shkollën e mesme Marjorie Stoneman Douglas në Florida, ku mbetën të vrarë 17 vetë. Kolegja Ardita Dunellari ndoqi protestën e zhvilluar pak orë më parë nga nxënësit në shkollën e mesme Washington Lee pranë Washingtonit. Ardita, si u zhvillua protesta? Laura, ka qenë një aktivitet shumë solemn që u zhvillua këtu para 3 orësh nga studentët, nga nxënësit e kësaj shkolle të mesme, që ka mbi 2000 të rinj.
që janë të regjistruar në këtë shkollë. Të gjithë këto nxënës dolën në mënyrë të qetë, të heshtur, tepër solemne, u mblodhën në oborrin e brendshëm të shkollës në fushën sportive dhe për 17 minuta kujtuan të vrarët në masakrën e qytetës Parkland në Florida një muaj më parë, si sot një muaj më parë. Për 17 minuta, për çdo minutë ato lexonin emrin e një prej viktimave si dhe një biografi të shkurtër dhe mbanin pastaj 30-40 sekonda heshtje. Kjo ishte e gjithë protesta, nuk pati asnjë pankart, nuk pati asnjë koment politik, nuk pati asnjë zhurmë përveç zërit të nxënësve të zgjedhur nga vetë shkolla për të lexuar emrat dhe biografin, për pastaj ato krejt në rresht me rregull solemn u futën përsëri për mësim. Është një ndër protestat e shumta mira protesta që janë organizuar dhe vazhdojnë të organizohen këtu në Shtetet e Bashkuara, për shembull në bregun perëndimor sapo ka rënë ora 10 kur duhet fillonin protestat, në Havaj do zhvillohen protestat më vonë kur të vi ora 10, pasi ai shtet ka 3 orë dallim nga Kalifornia, nga Bregdeti perëndimor, pra protestat vazhdojnë. Nuk e dim ende numrin total, por pritet të jenë mbi 3000 protesta këtu në Shtetet e Bashkuara. Shumica e tyre janë zhvilluar me bekimin, do thoja, ose me organizimin e vet administratorëve të shkollave, siç ishte edhe këtu në Washington, Lee pranë Washingtonit, por ka edhe nxënës që do dalin protesta, megjithëse shkolla dhe mësuesit i kanë paralajmëruar që nuk i lejojnë të ikin nga mësimi, pra do jetë mungesë pa leje, por ajo që duhet thënë është që gjithandej në Shtetet e Bashkuara po ngrihet me të madhe mesazhi i të rinjve që të ndalet dhuna nga armët e zjarrit. Pati edhe një protest para shtëpisë së bardhë sot, jo vetëm thjesht me thirrje të ndalet dhuna nga armët e zjarrit, por edhe me thirrjet për kontrollin e armbajtjes, pra për të vënë ligje të reja mbi armbajtjen. Nxënësit thonë që politikanët po tregojnë tepër pasiv dhe nuk po u përgjigjen këtyre masakrave që janë regjistruar vitet e fundit, ku sidomos nxënësit në shkolla kanë qenë objektivi kryesor i këtyre individëve. Pra ka një mobilizim të jashtëzakonshëm të rinjve dhe është vërtet surrealiste të shohish 15, 16 vjeçar, 17 vjeçar që e gjejnë veten përballë një kërcënimi të tillë në Shtetet e Bashkuara. Laura? Ardita, përveç nxënësve dhe mësuesve, lëvizja kundër dhunës me armë zjarri ka përfshirë edhe grupime të tjera që kërkojnë masa për të kontrolluar armëmbajtjen. Sa ka nesur këto përpjekje? A ka gjasa që të shohim ligje të reja për kontrollin e armëmbajtjes? Po, me njëherë sa po ndodhi masakra në Parkland, u mendua që do kishte një reagim të menjëhershëm nga Kongresi, nga ligjvënësit, por ajo që kemi parë është një tërheqje graduale nga ato premtimet e para. Fillimisht u mendua që do merrej një mas, do rritej mosha minimale kur lejohet blerja e armës nga 18 në 21 vjeç, edhe presidenti Trump doli fillimisht pro kësaj mase, po pastaj u tërhoq, pati një mobilizim të jashtëzakonshëm të NRA, që është grupi lobist më i fuqishëm për të drejtën e armbajtjes në Shtetet e Bashkuara. Shumë politikanë biles nuk guxuan as të dilnin me ndonjë masë konkrete për kontrollin e armbajtjes, pra për momentin kanë dalë një numër masash janë propozuar, por jo shumë të tilla që lidhen direkt me armbajtjen. Për shembull, presidenti Trump tani po thotë të armatosen mësuesit, të ketë personel sigurie të armatosur në shkolla, pra si ti kundër përgjigjemi personave të rrezikshëm dhe jo aq si të mbajmë armët larg duarve të tyre. Është folur shumë për shëndetin mendor, pra njerëz që kanë pas probleme mendore të mos lejohen të blejnë armë, por siç e thash, ju bë rezistencë masës për rritjen e moshës minimale nga 18 deri në 21 vjeç, kur mund të blejsh armë. Tashi, shtete individuale janë hedhur në veprim. Dhe për shembull Florida, ku u regjistrua masakra e fundit, ka rritur moshën minimale nga 18 deri në 21 vjeç, por NRA është hedhur menjëherë në veprim dhe po ka ngritur padi ndaj Floridës, duke thënë se me atë i bie ndesh kushtetutës, i bie ndesh ligjit federal që superon ligjin shtetëror. Pra masa ka pasur tentativa për masa, por masa konkrete nuk janë marrë. Por mos harrojmë, masa më e fortë është masa e votës, edhe shumë nga këto të rinj që dolën sot në protestë këtu në Washington janë 17 vjeçar, 18 vjeçar, do votojnë për herë të parë në nëntor kur të zgjidhet Kongresi i ri dhe me votën e tyre do thonë
Nëse vërtet e drejta armbajtjes edhe masat për kontrollin e kësaj drejte, masat për kontrollin dhe parandalimin e dhunës nga armët e zjarrit janë diçka që ato e shohin me prioritet të lartë. Pra, njerëzit vetë do të thonë fjalën e tyre kur të zgjedhin përfaqësuesit në Kongres, edhe këta të rinj në fakt ja kanë ngritur ato pyetje përfaqësuesve të tyre në takimet me ligjvënësit, edhe kanë ngrit me të madhe kërkesën që ata të shkputen nga presioni e NRA-t, nga presioni i lobit të armëve. Se sa rezultat do të tregoj kjo, apo nëse do shohim një rënje me një kthim të pasivitetit siç kemi parë pas masakrave të mëparshme nëpër shkolla, kjo mbetet për të parë në nëntor kur të bëhen zgjedhjet për Kongres. Por e vërteta është ka pasur një numër masash, edhe pastaj ka pasur një tërheqje nga thirrjet e para. Pra, ende betejë për kontrollin edhe për parandalimin e dhunës nga armët vazhdon, po pa ndonjë rezultat të dukshëm. Laura? Faleminderit Ardita. Kolegja Ardita Dunellari ndoqi një protestë të nxënësve dhe mësuesve pranë Washingtonit. Protestuesit kërkojnë që ligjvënësit amerikanë të marrin masa për kontrollin e armëve që i kanë marrë jetën veç të tjerëve dhe nxënësve në shkollat amerikane. Vazhdojmë me disa lajme të tjera. Britania njoftoi një seri masash ndëshkimore kundër Moskës, përfshirë dëbimin e 23 diplomatëve rus, pasi Rusia hodhi poshtë kërkesat për të shpjeguar se si një agent nervor vdekjeprurës i periudhës sovjetike u përdor për të helmuar ish spionin rus Sergej Skripal dhe vajzën e tij Julia, që banonin në qytetin anglez të Salisburyt. Kryeministrja britanike Theresa May njoftoi masat ndëshkimore në dhomën e komuneve të mbushur plot me ligjvënës. Zonja May tha se qeveria e saj do të hartojë legjislacionin për të mbrojtur Britaninë nga aktivitete armiqësore nga shtete të tjera dhe do të shqyrtojë masa të reja kundër spionazhit. Masat e reja përfshin miratimin e akteve për të lejuar ngrirjen e aseteve të rusëve që konsiderohen si abuzuese të drejtave të njerëzit dhe pezullimin e të gjitha kontakteve të nivelit të lartë midis Londrës dhe Moskës, përfshirë një vizitë planifikuar të ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov në Britani. Diplomatëve rus që po dëbohen u është lënë një javë për të larguar. Ky është dëbimi më i madh i diplomatëve rus që nga viti 1971, kur ishte kulmi i luftës së ftohtë. Pak përpara zonjës May, NATO publikoi një deklaratë ku shprehte shqetësim të thellë për përdorimin e parë të një agenti nervor në territorin e aleancës që nga themelimi i NATO-s. Zyrtarët britanik kërkuan gjithashtu një takim të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Fizikani i njohur Stephen Hawking, i cili gjatë gjithë jetës së tij u përpoq të kuptonte gjithësinë që nga fillimi i universit deri tek vrimat e zeza, vdiq sot në moshën 76 vjeçare. Një zëdhënës i familjes tha se ai vdiq i qetë në shtëpinë e tij në qytetin Cambridge, ku punonte për dekada si profesor i universitetit me këtë emër. Ai ishte një shkencëtar i madh dhe njeri i jashtëzakonshëm, puna dhe trashëgimia e të cilit do të jetojë për shumë vite, tha në një deklaratë fëmijët e Stephen Hawkings, Lucy, Robert dhe Tim. Hawking u diagnostikua me sklerozë amiotrofike laterale në moshën 21 vjeçare, një sëmundje që përfundimisht e kufizoi atë në një karrige me rrota dhe i mori aftësinë për të folur, duke e lënë të komunikonte përmes një sintetizuesi zëri. Mjekët parashikuan se do të jetonte vetëm disa vjet, por Hawking vazhdoi të jetojë duke u përqendruar në punën e tij që përfshinte kërkimin për të kapërcyer hendekun midis teorisë së përgjithshme të relativitetit të Albert Einsteinit, që përshkruan lëvizjen e objekteve të mëdha dhe teorinë e mekanikës kuantike që merret me grimzat nënatomike. Qëllimi im është i thjeshtë, një kuptim i plotë i universit, ashtu siç është dhe shkaqet e ekzistencës, pati thënë Stephen Hawking. Kancelarja gjermane Angela Merkel bëri sot betimin për mandatin e saj të 4 si kancelare e Gjermanisë, duke i dhënë fund rreth 6 muaj ngërçi politik në ekonominë më të madhe të Europës. Ligjvënësit gjerman votuan sot 364 pro, 315 kundër dhe 9 abstenime për rizgjedhjen e zonjës Merkel në postin më të lartë të vendit. Koalicioni 4 partijak i partive konservatore Kristian-Demokrate të zonjës Merkel dhe Partisë Bavaria me Partitë Bashkimin Kristian Social dhe Partinë Social-Demokrate të Qendrës së Majt kanë 399 vende në parlamentin e ri. Të njëjtat parti kanë qeverisur Gjermaninë në 4 vitet e fundit, por formimi i koalicionit të ri ishte këtë herë i vështirë. Votimi sot në parlamentin gjerman vjen 171 ditë pas zgjedhjeve të shtatorit, rreth dyfishi i kohës që është dashur historikisht për formimin e koalicioneve në Gjermani, ku të gjitha partitë humbën terren.
Në Maqedoni, parlamenti miratoi sot ligjin për gjuhët në raundin e 3 të votimit. Seanca u dështështyhe pas një përplasje të kryetarit të parlamentit me deputetët e opozitës. Për të rejat e fundit po lidhemi në telefon me korespondentin ton në Shkup, Isak Ramadani. Isak, si u zhvillua seanca e sotme në parlamentin Maqedonisë? Po, Laura, si që thatë, ligji i gjuhëve u miratua përmes tensioneve në parlamentin e Maqedonisë të nxitura nga opozita maqedonase e drejtuar nga VMRO-DPMN, ndërsa ish kryeministri Nikola Gruevski ishte ai që u përpoq me të gjitha mënyrat ta pengojë procedurën parlamentare, përkatësisht aktin e votimit të ligjit. Megjithatë, 64 deputet të shumicës parlamentare votuan ligjin mbi përdorimin e gjuhëve. Opozita kërkonte që të debatohej për mbi 35.000 amendamentet që kishte paraqitur ajo, ose të thirrej komisioni për çështje të imunitetit dhe emërimeve për të gjetur një zgjidhje. Por kërkesat e VMRO-s nuk u përfillën nga kryetari i parlamentit maqedonisë Talat Xhaferi, i cili e hodhi propozim ligjin për votim. Ky ishte, siç thatë, leximi i tretë për këtë ligj, pasi presidenti Maqedonas Gjorgje Ivanov kishte refuzuar pas miratimit të dytë nga parlamenti që ta dekretojë ligjin. Zoti Xhaferi nuk dha ndonjë arsye për anashkalimin e mira amendamenteve të opozitës, apo ai edhe vështirë dëgjohej për shkak të zhurmave dhe trazirave në parlament. Truprohet e kryetarit të parlamentit penguan zotin Gruevski në synimet e tij për një konflikt fizik me zotin Xhaferi. Ky mbase mund të jetë incidenti i parë i kësaj natyre në parlamentin e Maqedonisë. Nikola Gruevski, që tash është deputet, nuk ka shfaqur ndonjëherë më parë reagime të këtilla në publik, aq më pak në institucionin më të lartë të ligjvënës, ndërkohë që aktualisht ai po përballet me disa procese gjyqësore kundër tij. Isak, çdo të thotë ky ligj për shqiptarët e Maqedonisë? Ligji i gjuhëve. Po, Laura, ligji i gjuhëve i mundëson një shtrirje të gjerë gjuhës shqipe, e cila do të përdoret në institucione të larta shtetërore e publike që nuk ka qenë rast më parë, megjithëse një numër ekspertësh ligjor thonë se shqipja nuk bëhet gjuhë e dytë zyrtare me këtë ligj. Ndërkaq, kryetari i parlamentit Talat Xhaferi, pasi ligji të ketë hyrë në gazetën zyrtare, do të mund që seancat e parlamentit t'i drejtojnë në gjuhën shqipe, ministrat shqiptar në qeverinë e Maqedonisë po ashtu mund të flasin në gjuhën e tyre amtare. Laura? Po, Isak, të falenderoj për këtë raportim. Ishim në linjë të drejt për drejt telefonike me korespondentin ton në Shkup, Isak Ramadani. Ndërkohë, senatori amerikan Chris Murphy shprehu mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për zgjidhjen e shpejtë të çështjes së emrit të Maqedonisë dhe integrimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Demokrati me më tepër peshë në komisionin e Senatit për Evropën, i cili vizitoi Shkupin të dielën, paralajmëroi për përpjekjet ruse kundër këtij integrimi dhe i bëri thirrje opozitës që të heqë dorë nga pengesa për ligjin e gjuhëve. Senatori Murphy i dha një intervistë shërbimit maqedon të Zërit Amerikës. Senatori Murphy vlerësoi faktin që kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev është treguar i hapur ndaj idesë së përdorimit të një treguesi gjeografik në emrin e vendit. I hope that the Greeks will be as willing to Shpresoj që grekët të kenë të njëjtin vullnet për kompromis në mënyrë që të jemi në gjendje të afusi Maqedoninë në NATO dhe të bëjë përparim në procesin e anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Ai tha se ishte në Maqedoni për të shprehur mbështetjen e tij dhe të Shteteve të Bashkuara për të bërë ndryshimet përfundimtare në këtë proces. Duke folur për marrëdhëniet ndëretnike në vend, senatori Murphy tha se ishte inkurajuar nga sinjalet pozitive që mori në një drek me një grup të rinj shqiptar, të cilët kishin folur për përparim në drejtim të trajtimit të shqiptarëve. Ai tha se çështja më e rëndësishme e mbetur për të zgjidhur është ligji për gjuhët. Unë bisedova me udhëheqësit e opozitës që kanë depozituar 35.000 amendamente për këtë ligj dhe i nxita që të ulen në tryezën e bisedimeve dhe të bëjnë të mundur miratimin e tij. Është shumë e rëndësishme që shqiptarët ta dinë që gjuha e tyre respektohet. Është pjesë e marrëveshjes së Ohrit dhe megjithëse kryeministri po bën të gjitha përpjekjet, ai ka nevojë për opozitën për ta realizuar një gjë të tillë dhe shpresoj që të bëhet. Është diçka që ka shumë rëndësi për Amerikën. Senatori Murphy paralajmëroi gjithashtu qytetarët e Maqedonisë për ndërhyrjen e dëmshme të Rusisë në punët e saj të brendshme.
Ai tha se qytetarët e Maqedonisë nuk duhet të dëgjojnë se ç'thot Rusia, e cila, siç shtoi ai, po fut fonde më shumë se kurrë në vend dhe përpiqet ta maskojë propagandën nën petkun e lajmeve. We're getting better at figuring that out here in the United States. We're still Ne po I përmirësojmë aftësitë për ta dalluar një gjë të tillë në Shtetet e Bashkuara dhe do të ndihmojmë Maqedoninë të bëjë të njëjtën gjë. Nuk ka diskutim që Rusia do që Maqedonia të qëndrojë larg NATO-s dhe Bashkimit Evropian dhe të mos jetë e suksesshme nga ana ekonomike, në mënyrë që Rusia të ndërhyjë të shpëtojë. Por senatori I Shteteve të Bashkuara theksoi se për Maqedoninë ka vetëm një rrugë, ajo e NATO-s dhe BE-s, dhe qytetarët e saj e kuptojnë një gjë të tillë. Këto ishin komentet që bëri dje senatori Murphy për Zërin e Amerikës, pra para se të miratohej sot ligji I gjuhëve. Qëndrojmë në rajon, ndihmës sekretari amerikan I shtetit Wes Mitchell tha të mërkurën në Beograd se askush nuk mund të vërë veto ndaj themelimit të ushtrisë së Kosovës, ndërsa u bëri thirrje të dy palëve që të punojnë për zbatimin e marrëveshjeve të arritura në bisedimet ndërmjet tyre. Tani është koha për punuar së bashku për zgjidhjen e problemeve, tha ai, pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, pas së cilit theksoi se Shtetet e Bashkuara besojnë që pikpamja për një Serbi të lirë, të përparuar dhe në paqe me fqinjët dhe integruar në perëndim është qëllimi I përbashkët. Ai tha se Shtetet e Bashkuara mbështesin bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre, ndërsa theksoi se Kosova ka të drejtë të themelojë forcën e saj ushtarake që nuk do të ishte kurrfarë kërcënimi për Serbinë dhe serbët. Presidenti serb Vučić ritheksoi mospajtimin për ngritjen e ushtrisë së Kosovës, ndërsa tha se Serbia është e gatshme për kompromis dhe jo, siç u shpreh, për uljen e popullit serb. Ai tha se Serbia ka përmbushur marrëveshjet e arritura në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian dhe akuzoi Kosovën që nuk ka themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në Shqipëri, policia tha se ka bllokuar 24 orët e fundit një presje 3 ton marijuan në 2 operacione të zhvilluara në Gjirokastër dhe në Korçë. Ndërkohë sot policia shqiptare dhe italiane goditën 2 rrjete të trafikut të drogës, duke arrestuar rreth 43 persona, mes së cilëve 21 shqiptar. Ndjekim korrespondentin ton Raimond Kola. Policia e Gjirokastër tha sot se bllokoi në një zonë rurale të Tepelenës 655 kg marijuan, duke arrestuar 2 persona dhe shpallur në kërkim një tjetër. Sipas policisë, lënda narkotike u gjet në një banesë në fshatin Dukaj, një zonë kjo e njohur për kultivimin e bimëve narkotike gjatë viteve të shkuara. Policia arriti të arrestonte 2 familjarët, baba dhe bir, si dhe një person tjetër është në kërkim. Sipas policisë, operacioni erdhi pas informacioneve dhe po kryen hetime për destinacionin e drogës. Po sot policia shqiptare njoftoi për bllokimin e një tjetër sasie të madhe marijuane në zonën juglindore të Bullgarecit në Korçë, ku sekuestrua në një banesë 686 kg marijuan, ndërsa një person u shpall në kërkim. Sasitë e mëdha të narkotikëve që sekuestrohen her pas here në Shqipëri I përkasin kultivimit të bimëve narkotike, sidomos gjatë vitit 2016, thonë burimet policore. Ndërkohë policia italiane dhe ajo shqiptare njoftuan sot për një operacion ndaj 2 grupeve kriminale që akuzohen se kanë transportuar sasi të mëdha marijuane drejt Italisë dhe kanë siguruar shpërndarje dhe të llojeve të tjera të drogës, si heroin dhe kokainë. Sipas burimeve zyrtare italiane, 43 persona, mes të cilëve 21 shqiptar, 20 italianë dhe 2 rumun u arrestuan për trafikimin e drogës nga Shqipëria drejt Puljas. Operacioni u koordinua nga Drejtoria Hetimore Antimafia e Barit, e cila po hetonte aktivitetin e 2 grupeve kriminale për periudhën prej majit të vitit 2016 deri në janar të vitit 2017. Policia italiane thotë se janë konfiskuar gjatë kësaj periudhe në operacione të ndryshme mbi 2300 kg lëndë narkotike, duke përfshirë marijuan, kokainë dhe heroin, me një vlerë rreth 15 milion euro. Policia italiane përmes ndjekjeve operative, përgjimeve dhe mënyrave të tjera hetimore ka zbarur rolet e personave të arrestuar. Mes tyre shumë janë korrierë që transportonin drogën në hapësirën detare, si dhe kujdestar të trafikut që vepronin për llogari të organizatave kriminale pulieze. Për Zërin e Amerikës me Gjirokastra, Raimond Kola. Këtu po ndahemi, natën e mirë.